Pa koš, mama, ono još ne sadla, oči šetna. Kuša! Hajde, bol! Hajde, sad! Sad je, sad, a buj da vrola. A, no, hajde, gdje stać. Oj, čučja, one čučja, ču. Pa čao, bol! Mijena one, bol! A je mir. Če pa si kak takvar hamam da mi nosi što ne? More kruca, jute ko fojet. Vsja hidži di guma bom. Men se kom dje i rrpe traktar di gume, kje sa gum kruci mi di. Po more moj smetr šice ta la mi nosi rshet. Če mi mog se primajn da je se hamam me mor mat grefar pak. Je saka tu, a vrove? Je. Kuva se hamam ja? Flejtur është, hajde, hajde një herë e pusho se e saka tue. Në shko nga kse me taksi morë. Hajde, hajde pak, hajde një herë e qëtëso se e saka tue. E, jo, bre, je. Se se e rafo si po të zhërë. Ku? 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 Ku, Bob? Ku? Hajde, përshet kem, ne? A vrove? Me, jo, bre, një se... Për dit të zohë në qeshtu në. Për dit? Po! Na, nërë, ata qeshtë një soka një kofë, ari diqka? Ja, zhuk hec, ku gjë hec. Pse mëre? Ja, veç. Në rëzhel honë në agati, se me taksimetër e marë. O, vëlloja ja fletë është të bobë që pëthiri. Ku? Gjysh? Gjysh bre fletën? Of. Alloj, Bob, ajo është fletur, u me të kërhot. Fletë është. A jë të posë së hoti? Pa së hoti, pa dhejtë, pa që me Bob, Bob. Këna rajtë prom shumë, e tani zaherë për që ata së po mujtë qëhët. Që sa pa tëmë? Me Bob me dronë të shpia leqë, fletën. Në rrenë hëgjën e thira, ja gjujtë në lejën. Jo, të kërhotë. Nësë të të, se se ka gjithë. A që ka humër, a që ka pia, që sa hoti lejën, se ka duhet për me kon fletë. Qa ka mu qa ka pi njëjt, Bob, që është të gjithë, Bob? E thira, po vje? E thira, po se asë që për li brit, bila që pja një veç u këthin kra unë tjetër. Gjithë në një morë me taksi, a e ka në shku taksimetin, di delë kjetë të fëti, bo e taksi kilometer aty. Qa me po që shjeti, Bob, a i mirë? Mirë, jam. Qa o bëna që po vyna? Ty me që është të dojnë. A po ljone, a që shpë kallën, ja? Ma ty me nërme, Që më ka u më lëpë që është të me dëherë, dhe pëpëtë me shtu në shkollë, dhe e që shkollë dhe po. Qa me bo, bo, pëskëra lupë i blibanis në kërë të lëpë, që të e kërë? Gjësë së hoti di unë zita, bre markë. Pa dhe po. Ja zvi më po, lohe që se në gjithë të litërë në më zvi qëta. Më të kanë zëj. Qa është të pëthojnë që me në gjithë e në ashtë e në gjesën të armen? Po vëlla, o, Bob, e diti që am ka buajo. Qa t'ka buaj? Ma ka prish një bokal. Qysha ka prish bokalët? A ti këta bokala që jenë me uj. Plastikët që jenë, që e blu një ujnë shumë shpet. Ha? E ku më pleju në një qase me blu ujt e qojit e t'kafës e adin kështu ma shpet me bu. E kur e dhe po e, pse me rrime, qysh me rrime, ti vish me argju rrime? A, i rrime... Thu ti përra paguna, jo? Ja, i rrime të rrime, valo, jo regote, ajo sada. Po, thu ti që, adina jo pa ma paguna, bobe, qa ka buri djenë sa ba, u që kishe pevloj dhe uj, e ka morë bokollin, e ka lejt kaminin daldur, e ka qitë mikamin. Qatë bakollin e plastikë, sa? Qatë bakollin e plastikë, se ka qitë mikamin, u mënume me ndzej ujin, Pa rrëm, e ajo të shku të qkrija, e dhe plus vikim ka uzejke. Ko shu qkri? Qkri bëkolli, sa i plastikës. Edhe e ka po që e ka qkri, qa ka po e të ka shti krejt komplet në kamen. Qa pëshe, a pëshe që shi ka mit? Mali u shatë. Qa fa qa dohë të përmja? E, qa e qa shtu si ka mit plastikas për mi hiqët. E qa u gore, e që mit pa bakalla qa? Jo mit pa bakall, edhe plus i shumë a bëke. Për e nëti, vishë nësë me argju rrimë të akolla bukollën. Qa është të dhejtë? Qa është të dhejtë, vëlla. Ku dhe vishë që shëjtë i akolla? Sa kështë të në kërda? Jo, jo, hajë zotë më se bëftë. Jo, jo, së qëfarëte, e pleja... A gjëmë së parë është të lafë parë? Jo, se e pleja petëve, ja, vishë kanë zohë a qa më ka bo, e qa po më bënë. S
Sa e po vjen po bën fjole, bo, vëlla. O, pash, kome na ik taksisti, shko me ta po një ta njërë. Shko të dhe gjumin. Pas po qohet, o bo, po qohet. Që po qohet? Ja, ja, di shka mirë, së është? Heva, do, hëmë një një. Dhe në hëshë mirë në. A po qohet, a që po për të do në po uro? Gjala bobës për një vrit, bile, s'po të dhanë heqë vesh për kvejhë e tjetërin kra. E valo, heves do, së në shte që për kujtovë, si një që të e vërë nuk. Unë e jetësa, dhe dhe qështë dojtë. Ane, ane. Së në një bishë kjo pas fali që vi. Po hajtë kësa, ditë. Hajtë, bobu dhe more, ka dole se për shetë. More, pa se fali dhe. Ух, как должна быть то шлять. Ну все. Вынесю. Ай, нон, хау чува? Вот чува. А ну так-то у меня чуану и баян дикон. У нивала веке, и шормет мор, бертет ке самойке. Një qënë herë e mordë këmë dhirë, asë që një vretë që bile. Pa qysh, pa i sëmë ke kalë dzu, pa i dhe është këtë rëndë. Morë të thira rafsh në zëtë herë, thira dhe nuk u qëjshë. Pa di që me atë e kreje se lëmë ato. E që me të bo? Pa kam më mëjtë, pa shra zërti sa kitë kam më mëjtë. Vloj, s'kam qatë bëjtë. Pa pëse se thaj shë qutë, pa të fojnë telefonat, dhe s'ka pojke thonë fletën. U, që, që, unë e thërma djohëllit dhe dhe me këtë dhe të më qënë shpinë, është ta mëjtë baratina. Që dhe ndjoj, bra, jo është në puna e kranute, a e nuk punët me do në punë për ty e morë me që të shpia. Edhe kirin se ka në ka morë a me vete. U, që, që, unë e që shpë e shko. Vëlla, shko që shdu, s'kam qatë bëj, që që të dhe me taksi që si të dhish për dire. Që të pësht, ta? Po, si të dhish të pësht, me një erve që a që dërë një kalëzën i thunë, filon ka të më një për me shkue, edhe qënë. U dhe e mërë kufë se s'kam që atë bëjë si 20 her i dhe atë tira, non që, non që se pëtir boba, non mërë boba me të porë, ti heq, të li bret, që vile veç, e këtë e këtë. Me ditë se edhe ka më mëjtë. Ves pa t'kartë zëri, këtë bimi këmëna, bimi këmëna, këtë e këmëna. Ja, shti ku ja, ka dojë se pëtë dhe. Pa Vemi kohë të kohë. Ja, shqikur, mërë. E, bërë, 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 bërë. Bërë problema për të abrumë, bërë, rrujë shkollëve, rrujë shkollëve për të zorështë, rrujë. Shqeqëra, zë që shkaj.